Stop, Skavica! Stop, Skavica! Rov Dibra! Banorët të Dibrës, të cilët vijojnë të kundërshtojnë ndërtimin e hecit të Skavicës, zhvilluan mëngjesin e sotëm një protest simbolike në rrugën e Arbrit në Bulqiz. Ata protestuan për disa minuta në hyrje të tunelit të qafës së Bualit, duke kërkuar anullimin e projektit, i cili sipas tyre çpopullon Dibrën me përmbytjen e 32 fshatrave që i fut në ujë. Projekti është paditur në gjykatën kushtetuese nga banorët. Banorët e Dibrës shprehen se nuk do të ndalen në luftën e tyre për të mos lejuar ndërtimin e kësaj vepre hidroenergjetike. Përfaqësuesi i fshatit Kondër, jemi kundra Skavicës. Skavica përmbyt Dibrën edhe pron Dibra është pron e Dibronëve, nuk është pron e parlamentit apo kryeministrit. Nuk ka të drejt ai të firmos vetëm kur të firmosi populli Dibron. Kundra jemi e do të jemi deri në përfundim kësaj çështje. Sa koncentrat. Ku jeni nisë me shku? Jemi nisë për Tiranë për diskutuar problemin e Skavicës përfundimisht. Siç kanë bën dieni gjithë struktura, gjithë Dibrën, gjithë shqiptarët e vërtet, e gjithë Dibrën e vërtet, po shkojmë për të dëgjue sot gjykatën kushtetuese se qëfar janë të njoftur nga të katër anët dhe qëfar vendimi të merë. Dhe protest, dhe bëni protest? Jo, nuk jemi për protest, jemi për të dëgjue vendimin e gjykatës. Në të shkem, atë dy travet që ka caktu të të finët, në gjithë dhe të për protest që ashta. Do për protest, nuk shëpëta mojmë krek në ato, s'ka vajtë se ka për të bëndi për njërë, ka morfona e punë. Se në dëvdeshe muke parlamenti e te. Në të shkire me ka me dirama, se në për nuk e lejmë drinin me bëndi s'ka vajtë. Në të shkire me ka mërë, në të shkire me ka mërë, në rafet, në bëndë policia, sigur e ka zanat. Nuk kini këthim prapa? Nuk kemi këthim prapa, dhe mërim bëta një dhe flemë ati. Për shkët punë shkëm, shkët mërim krek e dirama në te. Të ti në gjithë, në thot ai gjykata kushtetuese na zbiu me këto burrat e vjetër, ne të rrojmë atë, të mojmë botanie të flem atë. Më grevuri, më grevuri të vdesim atë, nuk kemi armë me shku të gjallë ndi për na. Ne jemi nisur në emër të popullit Dibrës për të shkuar të çojmë fjalën e tyre në gjykatën kushtetuese dhe të marrim vendimin pozitiv që Skavica të mos bëhet. Kështu jemi të vendosur, kom me kokë, që të gjitha atje të flimë, para gjukatës kushtetuese. Para gjukatës. Po, tu? Avokatës. Po, atëherë unë jam Halil Quka, jam me profesion avokat. Ne sot jemi në mbështetjet kauzës tonë për të shfuqizuar ligjin për Skavicën si antikushtetues. Në fakt, ki ligjë është antikushtetues. E drejta pronës dhe e drejta banesës është e garantuar, ndërsa qeveria me këtë projekt pa asnjë lloj transparencë dhe pa asnjë paralajmërim kërkon të na nxjerrë nga shtëpia tona, kërkon të na nxjerrë nga tokat tona, kërkon të prapë na shbëj Dibrën, shbëj historitë, varret, traditat dhe gjithë natyrën e mrekullueshme të Dibrës. Prandaj ne sot jemi për të mbështetur kauzën tonë të drejtë dhe për t'i dalë Zot trojeve tona. Nuk do të rreshtim asnjëherë dhe do ta pamundsojmë pra ndërtimin e hidrocentralës Skavicës. Jemi të vendosur gjithë që do ta pamundsojmë pra edhe njëherë them pra do ta pamundsojmë ndërtimin e këtij hidrocentrali. Ju jeni nisur me të organizuar me fugona dhe jemi nisur me makina edhe me fugona me gjithë pra për të shkuar përpara gjykatës kushtetuese. Si mund të përmbytet edhe të zhduket fare vendlindja e Skënderbeut, vendlindja e Saldamirit, një ndërudhëheqësit kryesor të luftës kundër Herdi Pashës, vendindja e Dine Hoxhës, e Veselushës, e Selman Alis, Hisendreut, dhe Lezi Sufit, që organizuan protestën kund, organizuan kërëngritën kundër Serbisë. Si mund të përmbitet vendindja e Osman Paci që vuri gjoksin? Ju sot jeni nisur për Skavicën. Edhe jemi nisur sot. Nuk do të kjo ka një histori të jashtëzakonshme, ka resurse, famën, ka në çfarë se do ana ekonomike është e pakrahasueshme dhe s'mund ta vlerësoj asnjë financiar. Tu nuk kemi të bëjmë me shpronësim, tu kemi të bëjmë me shpërgullje masive të popullit. Ta dje mirë gjykata kushtetuese dhe çdo gjyqtar e çdo qeveritar. Jo
përgullje e një fshati, po 35 fshatët e Dibrës, që dhe tot t'i vend super me kuptimin e fjales Dibranshe, t'i përza me mazë me mi, edhe nuk dihet se ku di shoj, dhe që dhe bëjmë ato. Ndërtimi i hecit të Skavicës fut në Nojmira hektar tokë dhe zhduk një pjesë të historisë kësaj zone.